Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në një video të re. Unë jam Jorgjina edhe ju jeni në kanalin tim të YouTube-it, siç duket shumë qartë edhe nga emri. Siç e shikoni jam veshur, kam veshur këto rroba të kapshit për herë të parë. Këta janë videot e mia. Për herë të parë, domethënë pasi u atragova juve, për herë të parë i kam veshur edhe do dal, edhe bëj mirë të dal përpara se Logan ta acarohet. Kam veshur këto që i mora tek Timu, për herë të parë edhe këto. Edhe këto janë të kapshit, edhe i kombinova me këtë bluzë më bardhë, që është qik gold. Dhe si që shikoni, dhe Çuni është veshur njësoj me mamin, me jeanse dhe me bluzë të bardhë, dhe me kacorella të bukura, dhe gocave që kemi. E goca, jo, mos i prek, vetëm përshëndeti. Dhe i kisha veshur edhe një gjë sipër që ja ka hequr, po që do t'ua vesh, do t'ja vesh përsëri e do t'ua tregoj. Po qesh apo po qan? No, do ta mbash se është freskët. Logan është veshur si mami, po nuk e do ta mbaj këmishën, do ta heqi. No. Tani mund të shikoni që Logan është veshur si mami, edhe po qan se nuk e do këtë. Ta mbaj. Tani kam mendjen te kamera, do kamera. Fole që gocave. Ne do shkojmë të bëjmë pazar, do shkojmë të blejmë ato gjëra të vogla tek Tiki Maxi. Tut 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 tut. Ja varet çun. Nuk ka cic tani, jo. Bëj mirë Tiki, kaq. E di ku e ka makinën e vet, edhe këtu. Ktheu pak të shikoj çik, të lutem. Të shikoj pak të lutem. Watatuni, wow, watatuni. Oh, mos u bëj pis aman. I bërë Eduard pis? Bërë Eduard pis, ore? Kush dadi? Fali që gotave? Këta jesh rruga, të lumët. Hajde, do vëm të makina. Ta nisë, do ikim me makin, Logan. Do vëm të makina. Do ikim me makin? E di që këte iket, se këte është rruga edhe, na. Logan, paci, miku mami. Mami, do ikim me babin me makin. Bye, bye. Pacim. Pacim, Logan. Pacim. Pacim, Logan. Hajde me zemrën, se do ikim me makinë. Do ikim me makinë, do vëm të makinë, atë lutem. Të lutem, hajde me mamin. Hajde, tan, vëm të dadi, se po na pre dadi. Ose heq. No, nuk heqim. Tani e kuptoj që do iki Xhiro, edhe nuk po qan. Mos e prek atë. E fike? E shtype? E prishe? Çaj bere? Edhe dadi është veshur kështu, me lëkurë. Nuk në ka veshur këmish si këto tonat.
pa erdhëm në shtëpi, u ndrova, vesha rroba shtëpie, edhe dua t'ju tregoj vetëm te Tiki Maxi blem disa gjëra, vetëm tek pazarin e javës, edhe vetëm një çifte posta, mora këtë porosin që më ka ardhur, që është një porosi tjetër që kam bërë në vintet. Edhe këtë herë është për Albanin, ja thjesht një paltuta për të ndenjur për shtëpi. Po vintet më ka kënaqur, dalë të shikoj këto si janë një herë. Këtu janë shumë të mira. Tuta të thjeshta nga North Face. Që t'i ketë për të ndenjur në shtëpi, edhe po thaja vintet më ka kënaqur, nuk e di, në Shqipëri nuk është, po në shtetet e tjera është për shembull në Gjermani, më duket se është në Itali, është në Greqi, nuk e di nëse e keni apo jo vintet. Nëse nuk e dini për çfarë po flas, është kjo këtu. Kjo këtu, edhe ka gjëra shumë të mira, sepse është njësoj si të shkoni është njësoj si të shkoni në një supermarket, o zot, jam shumë e lodhur. Është një lloj si të shkoni në një dyqan me të përdorura dhe të shikoni të hithni, doni diçka, doni një bluzë, një gjë të caktuar dhe varet, o do ta gjeni, o nuk do ta gjeni. Gjithmonë këto të përdorurat me të qelluar janë. Po jeni me fat. E gjeni atë që doni, në të kundërt jo. Kurse këtu është mirë se këtu kërkon eksaktësisht gjën që do. Do të blesh atlete të bardha, fila, apo ku di unë Adidas, apo do të blesh të tutot, apo do të blesh çdo gjë, mjafton të kërkosh se çfarë do, edhe blen atë që do. Edhe për këtë arsye më pëlqen, edhe shumicën e gjërave i ka shumë të mira, unë kam bler jashtëzakonisht shumë, edhe mbase, po më ra mendja, videon tjetër do të bëj një video me që kam bler kohët e fundit, se kam bler shumë gjëra, edhe sua kam treguar. Edhe kështu tani këto, do t'ja tregoj Albanit, edhe do t'i fus për të larë, pastaj kur t'vë lavatriqen, do laj duart, do vendos ushqim, do t'u tregoj dhe çik që amurat të Tiki Maxi, pristej. Gratë që bleva të Tiki Maxi, si që e thash, nuk janë për mua, janë dorata, e vetë mja gjë që është për mua ishin këto getat, më duen geta mishi edhe mora, këto ishin 2 pajlë edhe kushtonin 6 pound nga 10 që kanë çmimin real, qoja. I mora se më duhen për t'i veshur, edhe të e mora për t'a quar diku, sa çokolata belgjike, belge. Si kam pravuar, po më vjen t'i ha për vete t'a shikto, po jo, do t'u qoj. Ka 20 copë kjo brënda, edhe është dark chocolate, e cila më pëlqen njërë se këni shumë, dhe nuk i kam pravuar, nuk e di pse. Herës tjetër do t'i blej për vete. Mora një kostum Nike, që është me tutat. Mora këtë, bashkë me tutat, bardësi, që është very nice. Për një bebush, që nuk është aq bebush, se është i madhë, po bebush të tëmë. Edhe pastaj për një person tjetër, mora këto, që uroj shumë t'i bëjnë dhe t'i pëlqejnë. Këto janë nga Tommy, janë shumë bukra. Edhe kanë këtë ngjyrën shumë të lezeshme, po unë nuk e di në qoftë se ai do t'i veshë këto. Në të kundër do t'i jap faturën e do t'i them shko ndorroje. Dhe ja kombinova me një këmish nga Polo, edhe kjo shumë, u çmëran, shumë e bukur. Po, dele. Më duka si kombinim shumë i lezeshëm bashk. Ai do nota shi. Mua më pëlqejnë, po nuk e di nëse personi që ja kam bleru, do t'i veshi këto. Kam edhe një gjë tjetër, jo, kam edhe 4 gjërat të tjera, dhurata për këto persona, po nuk po a them se për kë, se janë tipa që nuk duan shumë, nuk ku pëlqen shumë vlog, këto gjërat të dalin, këshu prandaj. Kështu që bashkë me këtë pakon, për këta persona, do vinë edhe 4 dhurata të tjera. Njëra më vjen këto ditë, 3 të tjera do më vonohen një qitë. Por, okej, kur të vinë, do vaja, nga që nga rovat të shtë. Edhe këto, për këto vajtëm të Tiki Maxi, do me thëmë, neve nuk është se nga duaj asë një gjë, besoj, se taj mund, së besoj që nga duaj të flenë, jo, bëhtë jemi për shulek, edhe tani, këtu në mbërdhe kam qeskat me ushqime, si që marim gjithmonë, pëthoj se të njëtë atë ushqime, asë një gjë,
të veçan. Ah, mund të them që mora një panetone, që se kam provuar asnjëherë. Do ta provoj po pasi ta ham. Edhe mora edhe një akullore që ishte e re, edhe nuk e di, do ta provoj edhe këtë më vonë, ti fus në frigorifer këtë. E, do gatuajm peshk, po me perime të zjera. U, qyqa që nga një miz, jo, që nga një blet. Të kafja, o, i, dhe gjovë një zhurëm, shikoj, shikoj, qelë bësira, shikoj. E, këtë shrash, tale. Kur mbaron kafja, se dalin nga ato gjërat, gjithmonë pikon. Edhe kjo këtu e mbledh. Edhe se duket ajo ka kafe brënda dhe kësaj për i pëlqen shia. Edhe është këtu tani. O zot, që ti bëjun tani? Do t'a lënë njërë nuk do t'a ngacmoj, është shkreta. Albani ka shumë alergji nga bletët. Njëherë që ka ndodhur që e kam pickuar, u bë jashtëzakonisht keq, vajti në urgjencë, i bërën gjilpër, ju këto sqetullat, mishi këtu ju var, ju bë shumë keq, shumë keq, shumë keq, o zoti ma, tamam alergjik. Edhe bën mirë mos të vi në kuzhinë. Un po thoja që do bëj peshk me perime, më ka vajtur mendja për perime të zjera, do bëj brokoli, do bëj ndoshta karrot, një çik jo shumë. Do bëj mistra nga ato baby corn, inshalla bleu Albani. Edhe do bëj lulelakër, po lulelakrën përveç se do ta zjej, edhe do ta skuq çik me gjalpë dhe me gjalpë. O zot. Do ta skuq me vez, edhe më duket me çaj lyhet tjetër me miell, me miell edhe me vez, po se kam kopa bër, edhe si përhedhim limon edhe kripë edhe ne vtesim shumë për atë lulelakër edhe për të gjitha perimet e zjera, kështu që unë bëj mirë të filloj nga puna, se dia u thash apo jo që Logan po flezur i gjumin makinë, mora me kujdes se vura te krevati i vet, kështu që në kohë rekord, sa të zgjohet ai, unë duhet të gatuaj që të ham për tre. Edhe diçka, kjo është ajo pudra që kam vendosur, që shumë nga ju më tha që nuk më shkon. Jam dakord edhe unë që nuk është se më shkon shumë. Atje tek videoja, ishte videoja e kapshit. Tek videoja e kapshit, ku tregova rrobat, atje kishte dalë shumë keq. Unë e vura re kur e editova, po s'kishte kuptim që ti kthesha edhe një video nga e para. Nejse, e postova ashtu. Po ta vini re tani, nuk është se duke da e shkesh, do më thënë krasojnë me qafën ose, okej, okay, duart janë pak më ndryshe, po. Nuk është aq keq, ndoshta ma ka bërë edhe një qik keq ring lighti, basa e kisha ndezur dritën shumë të fort nga ring lighti dhe nuk e kisha vënë re ose ndo një gjë e tilë se, ja, si u duke tani, është e njëta pudër. Edhe më vjen shumë i natë se e bleva 20 pound, është një ra, do të tregoj pak më vonë të Charlotte-os edhe kam një muaj që vajta Kastile në Londër për të bler atë. Kjo po vjen vërdall në për lule, o zot. Është kaq, kaq e madhe. Doli, iku. Më vjen shumë i natë që të mos e përdor se e kam bler shumë shtrenjt, edhe prandaj nga i natë do ta përdor se nuk do blej tjetër, po pa më thoni një çik tani, akoma vazhdon të jetë aq keq apo ishte nga drita atë ditë? Kam nevojë për mendimin tuaj, goca. Ja, shkojnë. Si duket? Më thoni të vërtetën. Se u mërzita shumë kur lexova komentet që nuk më shkon. Edhe okay, keni të drejtë, nuk më shkonte. Edhe unë e dija që nuk më shkonte, nuk ishte ngjyra ime apo ku di unë. Po thjesht më vjen gjuna për lekët që e vleva aq shtrenjtë dhe dua ta përdor. Kur e provova atje te dyqani pëlqeu. Ata e provova, e vura një çik tutë dora, më pëlqeu, më duk nice atë e bleva. Tani dua s'tua të ta përdor. Kështu. Bëj mirë të gatuaj përpara se të zgjohet Logan. Këtu kam vënë patate, ndrova mendje, do bëj të patate. Këtu kam vënë, siç e shikoni, misër nga këto të vegjlit që ju thash që vdesun bën shumë të mirë. Lulakër, brokoli, karrot, edhe të dyave ju kam hedhur çikrip dhe vaj ulliri. Edhe po pres të mbaroj me këto që të bëj dhe peshkun pak më vonë. Mbarova me në fund, këto janë pjatat tona me perime, edhe këtu është e Loganit sigurisht. Ne kemi bërë peshk nga ky. Asnjëherë sa kujtoj emrin, ndërsa për Loganin kam bërë salmon. Tani ikëm të ham se vëtiqim për bukë.
Zici că el se vinde. E pâlcen. Bă, nu știu. Îl place? Îngope? Îngope? De prap? De prap? Ja, nuk do... Ok, sorry. E hëngri të gjithë, la vetëm këto. Good boy. Tani u bërë krom dolar. Sa po hëngrëm, u kënaqëm, unë pastrova një qikë kuzhinën, Logan më kënaqë se e hëngri të gjithë pjatën, e pa të filmova, edhe pastrova kuzhinën, hapa panetonen, e hapa e bëra çorap, hajtë s'ka problem, edhe do t'japim edhe një qikë Loganit, na pjesë zëtë tona, edhe po hatë kjo pjata me tulipan, që më pëlqen shumë, edhe Albani ndërkohë na ka bërë kafen, e po më thret tani, po më thot hajde se të ftoj, hajde të pish kafen, do ham panetonet, do pim kafen, edhe unë më duhet të editoj disa gjëra, kështu që do t'ju hap përsëri më vonë. Në këto momente dua t'ju tregoj një pak operetën. Në këto momente dua t'ju tregoj një pako të re që më ka ardhur, të cilën unë kam hapur sepse isha shumë kurioze për produktet brenda, edhe mund të them që është një nga pakot e paketuara më bukur që më ka ardhur ndonjëherë. Nuk jam shumë e sigurt ta them emrin e markës, shpresoj shumë që të mos e them gabim Vanimai ndoshta, por nuk jam e sigurt për këtë gjë. Është një markë moderne bijuterish argjendi të nivelit të lartë dhe çdo dizajn i tyre është unik. Websajti i tyre është i mbushur plot me bijuteri të ndryshme, si për shembull varse, vëth, bërzylyk, unaza, koleksione nga më të ndryshme. Po kush janë këta? Kush është kjo markë? Koncepti i mbrojtjes së mjedisit reflektohet në të gjitha aspektet e markës, nga përzgjedhja e lëndëve të para, procesi i prodhimit deri te paketimi dhe te transporti. Ato përpiqen të reduktojnë ndikimin në mjedis dhe mbështesin konceptin e prodhimit për mbrojtjen e mjedisit. Pra, përdorin materiale miqësore me mjedisin, eco-friendly dhe ambalazhe të riciklueshme për paketim dhe transport për të reduktuar sa më shumë përdorimin e plastikës. Përveç kësaj, marka inkurajon konsumatorët të riciklojnë dhe ripërdorin pas blerjes për të reduktuar mbetjet. Gjithashtu në webin e tyre do të gjeni edhe shumë detaje për sa i përket mbrojtjes dhe kujdesit të bijuterive. Duhet i mbani të thatë, të shmangni vendosjen e tyre në palestër, pishina, det apo dhe në tush. Gjithashtu duhet i vendosni në një vend të sigurt, pa pluhura dhe pa kimikate, në mënyrë që të ruani sa më gjatë ngjyrën edhe shkëlqimin që produktet kanë. Unë me zor po pres ta hap këtë pako e t'u tregoj sepse jam e sigurt që edhe juve do t'ju pëlqejë. Tani t'ju tregoj shpejt e shpejt produktet që ka marr, janë tre, siç marrën zakonisht në përbashkëpunim. Nuk ishte si të ndodhte ndryshe që unë të mos merja unaza. Ka marr këto dy unaza, të cilat do vinë si set të dyja së bashku, por nëse dëshiroj, unë mund t'i vendos edhe të ndara. Këto ishin nga koleksioni i ri Rise and Shine, që ata sapo kanë lançuar në treg, edhe u bëra shumë kurioze, doja t'i merja e t'i provoja. Ta hapim. Vinë të dyja të paketuara në qeska më vete, në mënyrë që të mos ndoshta po të jenë bashkë mund të dëmtohen gjatë transportit. Hapim edhe tjetrën. Është me ngjyrë. Ka një ngjyrë afërsisht si bojqeli, i diçka e tillë, dhe të dyja së bashku duken kështu. Më
Më pëlqej njerë se konisht shumë. Produktet janë të gjitha argjendi. Këto janë sigurisht të lara në flori. Përsa i përket kësaj, nuk jam e sigurt nëse vinte edhe në ngjyrë argjendi apo unaza në ngjyra të tjera, nuk e mbaj mend. Po varset e tjera që kam zgjedhur, po kishte opsione që mund t'i merrni në ngjyra të ndryshme. Unë e kam marrë për këtë gishtin këtu, më duket. Duket se për këtë e kam marrë, por ndoshta mund të më bëj edhe te ky gishti. Po, më bën edhe te ky gishti tjetër. Edhe këto më pëlqejnë shumë. Unë sigurisht që do t'i testoj, do t'i mbaj për disa ditë të vendosura, pavarësisht se duhet t'i heq, do më thënë të përkujdesem sigurisht, por nga ana tjetër jam edhe kurioze që t'i mbaj për të parë se sa do rezistojnë, si që mbaj për shëmull bashkëpunimet e tjera, produktet e tjera nga bashkëpunimet që i vendosë. So, ju që më ndiqni e dini se për këtë e kam fjallën, thjesht nuk dua t'i them emrin këtu, dhe nuk i ka gjetur asnjë gjë, janë super të mira, kështu që uroj dhe këto të jenë aq të mira sa ato. E gjëja që më bie shumë në sy është që shkëlqejnë jashtëmase shumë. Ka shumë shkëlqim. Shumë e bukur kjo. E para është shumë nice. Edhe guri është shumë i lezetshëm. Këtu mund të shikoni të gjitha detajet. Perfekte, kjo është shumë e bukur. Dërsa dy produktet e tjera janë varse, vazhdoj me këtë të parën, vinë të gjitha, kanë ardhur të gjitha në një kuti edhe të paketuara me këto qeskat e vogla dhe janë të ndara, për shembull zinxhiri është i ndarë nga pjesa e gurit në mënyrë që ndoshta të mos gërbishten apo në këti, për mirëmbajtje, ka një që kishte zinxhirin dhe pjesën e gurit e ka në një qesk tjetër. Si që thash, unë i ka marrë të gjitha në ngjyrën në gold, të larë në flori, por kishte opsione që mund t'i merrni edhe argjend dhe gurin në ngjyrë tjetër. Mua më pëlqeu shumë kjo ngjyra sa e pash, edhe me qënë se nuk kam asnjë varse të tillë, thash, okay, e dua. Nuk fokusohet, që t'i bëjo që nuk fokusohet? Këto, okay, perfect. I pas ka marrë gurët një ngjyrë dhe tani e vura re. Nuk e kisha vënë re këtë gjë. Që kanë një lloj. Okej, okay, kombino kanë njëra me tjetrën, e do ta provoj këtë për pak e të më shikoni edhe vendosur. Ndërkohë, dua që t'ju tregoj edhe produktin e tretë, që është përsëri një varse, por kjo e paketuar një lloj me tjetrën, me dy qeska. Kjo është ndryshe nga e para. E para është një varse, nuk e di, më duket se 45 cm në mos gaboj tek gjatësia, ndërsa kjo është si tip chokeri nga ato që vendosen vetëm në gryk. Edhe kjo është shumë e bukur. Prisni tani t'ia gjej anën si e ka. Kjo është me dy zinxhira. Dorova pak bluzën, vesha një të hapur e hoqa atë golfin në mënyrë që të vendos këto edhe të me shikoni edhe në trup se si duke. Do vendos të parën këtë me gur. Okej, okay. Kjo është e para, ta pron një që kamerë, të shikoni se si duket. Edhe është perl, është jarë zakonisht shumë e bukur. Zinxhiri nuk e ka shumë të trash, e ka të hollë edhe fin, pavarësisht se ka këto topat e vegjël. Si tip gurësh, topa në fakt janë këto. Nuk duket shumë e ngarkuar për shijet e mia, dhe gurin këtu, përveç se më pëlqen që e ka katror, e ka edhe mjaftueshëm të madh sa për të dukur lezetshëm. Jo shumë i egzageruar, por as edhe shumë i imët. Më thoni si ju duket, se mua për vete më pëlqen shumë. Edhe siç thash, është në një ngjyrë me unazën. Të vendos edhe këtë tjetrën, që shpresoj të vendos mirë vetë, edhe të shohim. Kjo vendoset këtej. Ndërsa kjo tjetra rikështu, unë e kam ngoshtuar goxha mbrapa, kisha përshtypjen që kjo vinte pak si choker, por jo, është edhe kjo mund të arri deri diku këtu, edhe si që pëthoja, unë e kam ngoshtuar goxha mbrapa, që të rrinte një çikës e ngushtë, nuk e di pse më ishte fiksuar çoker. Edhe hapa dhe webin pasha të gocën që reklamonte dhe asaj i rrinte në të njëjtën mënyrë, se thash në fillim ose vendosa unë gabim, por jo.
Si në vërtetë më pëlqejnë shumë, edhe mendoj që kam bërë kombinimin e duhur të njëra me tjetrën dhe mund t'i mbaj edhe së bashku. Pavarësisht se unë këto nuk do t'i mbaj për përdita, më pëlqejnë edhe dua që t'i vendos në ndonjë rast kur dal apo për diçka të veçantë. I like it, më pëlqejnë. Pjesën e zinxhirit e kanë të dyja një lloj. Më jepni mendimin tuaj në koment se si ju duken, mua më pëlqejnë shumë edhe shpresoj që vërtet të mos prishen edhe t'ja vlejnë, por këto sigurisht do ta shikoj me kalimin e kohës në kanalin tim. Unaza do t'i mbaj, nuk do t'i heq, do t'i mbaj për disa ditë e më pas do t'ju them se si janë, ndërsa varset do t'i heq edhe do t'i vendos atje tek mbajtja e të gjitha varseve që kam. Që po vjen vërdall se do që ta marrë në krau urdhra merë këtë. Si në çdo bashkëpunim, linkët e këtyre do t'i keni poshtë në description box-in në mënyrë që t'i hithni një sy ose nëse dëshironi mund të bëni porosin tuaj. Faqja më ka dhënë një kod që është VANJO dhe ju me këtë kodin mund të përfitoni ulje. Të them vërtetë nuk më kujtohet se sa, nëse më kanë thënë eksaktësisht se sa ulje do t'ua lë të shënuar këtu. Përse jo, nëse bëni porosin tuaj, ju ndihmoj me këtë kodin që të merrni një ulje sado të vogël që të jetë. Kujt nuk i pëlqen ulja, me thënë të drejtën. Por si gjithmonë dua t'ju them faleminderit juve sepse jeni ju dhe suporti juaj, fakti që ju i shikoni, klikoni, shikoni videot e mia, më komentoni, më jepni mendimin tuaj për çdo gjë, më bëni like, më bëni share e gjëra të tilla dhe sigurisht që aktiviteti i YouTube-it tim rritet sa më shumë, marr më shumë views, marr më shumë komente. Kam më shumë faqe që më kontaktojnë edhe jam unë që xhiroj këtu bashkëpunime të ndryshme, por jeni ju suporti më i madh, kështu që dua t'ju them faleminderit të gjithëve juve dhe uroj shumë që ta kem thënë emrin e kësaj faqe siç duhet, sepse nuk isha e sigurt, po okay. Më falet. Kështuja. Tani, ky zotria që më vjen vërdall këtu do të rinjë një çik me mamin, deri para pak minutash po përqafonte, po puthej me Albanin, o zot, thoje ti, këta të dy nuk ishin parë tër ditën, ndërkohë që tër ditën sot e kanë kaluar bashkë, se ka qenë Albani pushim. Tani është çik kurios që të shikoj të gjitha këto gjërat këtu. Jo. Okay, ha. Mbrëmna ka bërë zborin, ka qarë aq shumë saqë me siguri ka dhëmballët. I dolën nga njëra anë, tani po i dalin nga ana tjetër, njëra i ka plasur, tjetër ne ka akoma gati, nuk i ka plasur, edhe ka qarë aq shumë sa që u detyrova t'i jepja një çik alkol, 2.5 ml, edhe nuk isha e sigurt, kisha një çik frikë t'i jap, mos t'i jap, t'i jap, mos t'i jap, kështu që dua një çik në koment të më thoni ju mamat që keni fëmijë në momentin e dhëmbëve që fëmijët grinden, qajnë, nuk flenë, ju bëjnë sporin, ja jepni këtë shurupin, apo jepni ndo një qetësua se unë dje po ja jepja, po edhe nuk doja ja jepja e nuk dija që të bëja. Kështu që dua të më thoni në koment nëse jepni qetësus për këtë pjesën e dhëmbëve, temperaturë nuk ka pasur asnjë lloj shenje tjetër, vetëm çik probleme me gjumin, zgjohet disa herë natën, çante. Kështu që u detyrova t'i jap edhe do doja shumë të më thoni nëse është okay t'i japësh apo jo. Bes, nuk e di. E kam lexuar atje që thotë mund t'i japësh për shumë gjëra këtë shurupin, se qetësues është, po nuk e di në këtë rast. Thjesht për dhimbjen e mishrave të dhëmbëve. Edhe pasi i dhash atë fjeti, e në mos gaboj, nuk e mbaj mend të arsyuar apo jo. Parëmbrëm arsyuar shumë herë, po mbrëm pasi i dhash shurupi nuk më kujtohet nëse është zgjuar, kështu që jemi në këtë periudhë, në këtë fazën e dhëmbëve tani. Edhe në këto momente ka marrë kapsën time, bateritë e kamerës, edhe po i fut këtu, po i paketon. Logan, foli pa gocave. Tani, kam përshtypjen se mua pudrën atë ditë më ka bërë keq ring lighti. Me shumë mundësi do ta kem ndezur fort, sepse ja, këtu ju duket e verdh. Nuk e di. E ta mendosh që e kam bërë që në mëngjes edhe ka rënë, koxha. E, më jam bërë edhe flokët për të lyer, besoj që do t'i lyej këtë javë. Ha, Logan. Bugji, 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 bugji. Fali pak gocave, këtu, ku janë gocat, ku janë qupat. Fali pak qupave. Fali se ato të duan shumë ty. Qa fjallë është të bukura, thonë për ty o zot. Thonë që Logan është më i miri, më i bukuri.
Më vjen t'ja kafshoj të gojën që më bën. Kur po e ushqeja, e ushqeva unë sepse e lam dje i bëm dush, edhe po t'ja epja ti hante vetë ato gjëra do ishte bër vaj i gjallë edhe do të detyrohesha ta fusja përsëri në dush se gjithë flokë që ka këy nuk ja fshit dot ndryshe. Edhe i dash vetëm një copë bukë diku të kaq në dorë, pjesën e kores. E hëngri të gjithë, hante bukë edhe priste që t'i jepja unë peshk, perime, pasaj hante bukë prapë, priste prapë që t'i jepja unë gjërat të tjera, si duket nga ka parë neve që ham me bukë, ose nuk e di, ose ndoshta ashtu i shijonte, po gjithmonë më bëri përshtypje se e bënte me radhë, hante dhe priste, hante vetë bukën edhe priste t'i jepja unë diçka tjetër. Pa, për ty po ju tregoj gocave që e bërë shumë djali mirë dhe që ke ngrënë të gjithë tasin sot. Në mëngjes i bëra petë, e hëngri të gjithë tasin më kënaqi. Dje nuk hëngri fare mirë, sot hëngri shuqyr zotit mirë. Kur ha ky, kujtes, kur ha ky, unë jam më zotëm, nuk dua gjë tjetër. Po, pjesën e dhëmbëve është e çuditshme sepse ka 4 lart, ka 2 poshtë, ka 2 dhëmball këtej e po i dalin 2 dhëmball të tjera. Domethënë unë prisa që do të dilin ata dy të tjerët poshtë, i bëheshin 4. Po nuk e di, nuk ka, ka vetëm 2 si lepur, si ketër këtu, edhe pastaj dhëmballët lart edhe poshtë. Po të paktën nuk kemi pasur temperaturë. Në fillim, në dhëmbin e dytë ose të tretë na dha një çik temperaturë, pastaj nuk ka pasur më asnjë temperaturë nga dhëmbët shoqyrë sotit. Dua ta kafshoj këtë shorotin edhe këtë buzën dua ta kafshoj. Ndërkohë unë që po pija kafe. Do të flasësh çik çupave. Këtu, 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 këtu. Kush po troket? Hyni, hyni thoj. Po të rogasin qupat, hëni, thoj, hëni, hajde një, thoj. Zoto, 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 vjen të kafshoj. Sa kemi vuajtur për të bërë një foto që parë, o zoti mathe dhe nuk e bëm akoma atë foton që doja unë të bënim, po hajtë më duhet të postoj pa tjetër, se e kam për bashkëpunimin që kisha me kapshin, dhe më duhet të bëja një foto të mamë, nëse lëvis atë, nuk në stonë edhe shkafën, lutëm. Vesha të bëja me Logan, se prandaj e vesha të ishin të dy një lloj, po për çamet nuk rrinte. Është bërë tani, nuk do të ullet me karot, do që të dali xhiro vet, dhe të iki vet nga do ky jo ta kapësh për dorë, nuk ta jep dorën kur është rrugë, do të iki nga i do qefi këti. Tani, unë thash do editoj, po ora po vetet 8 edhe do shta do t'i apë në një frut. Do presë edhe pak në fakt, se hëmërëm një qikë vonë sot drekën. Do presë edhe pak do t'i apë në një frut qunit edhe avash-avash do bëhemi gati për gjumë që në 9:30 të jetë shtrirë. Edhe shpresoj shumë që të flej. Tani qumi im do të kapi për këmbe kamerën e ta marri e ta plasin në tokë. Fiksimi e ti është të marri kamerën, se unë asë njërë në kërgë. Po... Asë njëherë nuk ja lë, edhe ty atë do. E më duket se e ka bërë qelbur, se po shikot sa arsi të veshura unë aty, po i shala nuk duken keq tek ekrani. Ha, oh, careful! Oh oh! Oh oh! Logan, ku janë gocët? Puqi që gocat, puqi që qupat, puqi qupat. Do t'i puqesh një qik, këtu. Kush pika këtu, shiko, Logan? Nuk do, nuk e do qefi, ka gjërat të tjera këtu në tavolin për të luajt, rrëdhe e ka vëmënje të gjithë këtej. Kujen gocat? Kujen gocat?